Po ti je nga krahu jo me heq bit, ti je nga krahu tjetër. E di unë se nga krahu, cili krah. Guçin. Përshëndet Dori o Guç. Dor, faleminderit shumë vllaçko. Ky më tha merr urgjent. Faleminderit që ma bëre atë që të pyeta Dor. Faleminderit Dori. Inshallah në një pije nga unë të paça. Dori një pije nga unë inshallah të paça vlla. Faleminderit. Me të shoh, se më të vogja unë, u shoh. U pash Zio. Ja fjalën Zio nuk shaj. Kam faj, ja fashe Zio s'kam faj, veç që nuk i nxjerr nga live. Amili, o Mel ma kanë çel TikTokun, o Mel. Unë vllajin tand ta njoh, Njerëz të tu t'i njoh ti e di se i njoh se unë nuk kam fol kurrë se shtohet audienca më për zotin ti je djalë i mirë më me rob shpie ti je djalë i mirë O Zio të lutem aman mos i po sa vjen po Zio ko me kërkan më. Jo janë kokë pa lar kam faj veç i po pranova jo net po vini jo me o njëqind guç veta o live guç ngjoje shokin më hiqni me këto Vini telenovela se gjynah po për vllanë e po tij se ta qeshin njerëzt me ne o guç po qeshin njerëzt me në kokat tona o Po e po këta po Vlla, provoj ti të tha marrim neve qato veç njerëz, kokë pa të larë i marrim thotë qato njerëz, o Guq, të marrim qato njerëz që na takojnë, që na japin O respekt. Zio, këta po i 20 them vet na kokë. rri live, 20 vet rrim me to. Po ato amon qato, po jo të prallen mileti me ne, bre vlla. Pasha Zot. Gjë e shok. Po me love you o me. Për frikë ja kemi qiro të rrugjeve, burgjeve, Nuk është, nuk pranoj për frikë unë si. Po ç'lidhje ka frika këto me të shokëve deri të jem në tas krejt bashkë. Pranoj dot njeri Stop. të më thuaj, jo po Zio nuk pranoj dot njeri të më thuaj mua ke frikë. Po pse pra frikë? Ku a frika? Pse? Për atë tjetrin e Zio nuk e di fare kam faj vetë se më vinte gjynah e shikoja me 100 veta 200 veta. O Zio më vjen gjynah për vllanë e tij, imagjinoje unë me vllanë e tij ça s'kemi bërë rrugëve. Pikërisht a takon të folish keq, le le të folë, është më i vogël, ok Mili, Zio, le të folë. jam bërë, jam ata të mëdhenj, janë bërë taksit gati, më kanë ardhur taksit, më kupto pak Zio, më kanë ardhur taksit Mel, gati. valla Mel. Qysh mund t'ia bëj unë atij barboni që rri rrugëve pa larë kokën, t'iki t'ia bëj unë Të mërzis vllanë e tij që është në situatë 30 vjet burg. Po e mua Pikërisht, dje. po ku t'i shoh ai deri dje vëllezën. Sot tu ngatërru me vllain e vogël. Sepse rash në burg a. Unë e shikoj veten se kam qenë vetë në ato situata e ato çështje. Qysh mund t'ia bëj unë atë atij o. Po ai nuk dëgjon se është. Po leje hapja krahin o bu. Po e kam faj vetë që i pranova live. Aty kam bërë gabimin më të madh që i kam pranuar live. Alia aty me 100 veta. Me 100 veta live të Alia. Po E flasin. Po imagjinoje, unë po them tërë këto, këta flasin me Samin për të më kapur mua fshehras në privat. E pinë kafe e flasin fshehras për të më kapur mua me Samin. Pastaj ça i bëri Sami, shiko sa bukur e injorosi dhe Sami o. No, no, të kam vlla, o, o, Guq, Guq, hajde, jo, Guq, të kam vlla, po s'ja vlen. Se të tani bëm bashkëpunëtor direkt e në unë, këtu me Shamilin. Kam vlla. Po Zio, ne bëjmë edhe pa të keqen ai sen. Rob të shtëpisë ke fol për Fatjonin shumë herë. Unë s'ta kam nxanë, se s'u kam nxanë emrat kur. Për Po nuk Steofin. janë, po, nuk janë krejt qato llafe që thu ti i ke Po me thonë. Steofin unë u inatosa Zio man. Nuk durova dot Prish, më. po janë krejt qato llafe për ta. Se Me nuk që është hajde fjalë që po e bëjmë këtë bisedë. është E di fjalë, ku më ngel hatri është mua. fjalë, është fjalë. O Zio, a e di ku ngeli hatri me Steofin? Më ka marrë babën në aeroport, në gjo mo kuq. T'ja u Po e tregoj di qa respektin djali e është, njerëzve. e di vetë A qa ka marrë djali. babën në aeroport dhe më ka thonë direkt, a babi Aleksit je, po hajde me mu prej Anglie në Tiranë Po me muhabet. Unë unë e vlerësoj shumë shqiptarën, me me më nalu babën në situatën, të kam bo follow po jena krejt veç e veç o mil, se është account i ri, se mu mi mshelin zio. Ja, po do dëgjo qo, Zio, do qo, unë një kaq, sekond, kam kërkoj vlla, falje, se se janë vllai shumë njerëz. vllain fal. Vllai vlla vllai vllain e fal, që ju kërkoj falje, po. Unë me Steofin u inatosa. U inatosa se kur dola nga burgu unë, Steofi nuk kishte drejt m'jepte mua urdhër. E aty u Ta jap edhe inatosa. urdhrin pa vetëdije bre vlla. Po e Mbase di, se po unë e di unë se je vlla unë jem dola edhe të mo guq mos e bëj shto se o guq ta bëjmë shta. Unë unë O quj si Zio, vlla u edhe inatosa Zio, u gojën e bëra kam me 6 nerva. vjet më i madh e marrim telefon edhe U inatosa Zio nuk kishte drejt Steofi të provonte të m'jepte mua urdhër. Atje brenda Po, sidomos o Zio fare isha more e bëjmë pa hir, e bëjmë pa vetëdije. O Zio unë kur dola nga ai vend isha më i egër se kam qenë në jetën time o Zio man. Po vllai vllai fale kërkoj falje. Fund ditës vllai vllai fale. Gabova u nxitova. Dola publik ishte nxitimi im e gabimi im. Ore me fal falem kretër po s'kena ka me ikë pa fal se kena hongër kena pi kena nejt por mos vazhdojmë prap shkjo problemi. O Zio u nxitova kaq ishte kaq keq u nxitova kaq është.